основните правила на мора да ги почитувате кога се изведува авиацијата. Дуете респектони регулат баста на ндрмјецимит, та дуј потентони та гјени ня сидје, кур њари флет тјетри де джон. Нук дархуни та јепни шпјегим, респектони њари тјетрин дхе па тјетр дуе та фони та вартетан. Се почитуват еден за друг и секако мора да изборувате вистина. Në këtë mënyrë në tryes të përbashkët dhe me debat, përfundojnë konfliktet mes moshatarëve në shkollat fillore në Sloveni. Këtë model për zgjidhjen e problemeve përmes ndërmjetësimit të mësonjës dhe nxënësit e strumicës. Në këtë u ndihmojnë nxënësit e klasës së 9, Rajt Spozhak dhe Svit Dvornik, të cilët janë pjesë e ekipit të ndërmjetësimit dhe me përvojë 3-vjeçare në shkollën e tyre në Ljubljanë. Ata thonë se nxënësit me vetëdëshirë duan të bëjnë pjesë e procesit, në qoftë se kanë probleme me ndonjë nxënës tjetër. Ndërmjetësimin në shkollën tonë kemi që nga viti 2006. Deri më tani rastet e dhunës mes moshatarëve janë reduktuar. Kemi vetëm konflikte të vogla. Fëmijët vetë paraqiten dhe kërkojnë të ketë ndërmjetësim. Kështu që ka shumë zgjidhje pozitive në vetë klimën e shkollës, mes nxënësve, por edhe në të gjithë kolektivin e shkollës. Rasti i parë ka qenë një rrahje mes fëmijëve. Konflikti i dytë ishte një zënge thjeshtë, të cilët të dy nxënësit deshën të zgjidhin përmes bisedës. Prindërit nuk janë përfshirë në këtë proces, kurse ajo që ndodh në procesin e ndërmjetësimit mbetet në shkollë, thot eksperti sloven i ndërmjetësimit Viktor Benčan. Sipas tij, nëse është e nevojshme, organet e shkollës shqiptojnë edhe dënime. Starshi se ne uključuje. Kur kemi ndonjë situatë, prindërit nuk përfshihen në procesin e ndërmjetësimit. Ndërmjetësimi është punë konfidenciale e cila mbetet në hapësirën e njëjtë ku nxënësit janë thirrur për bisedë. Theksoj se kur vetë nxënësi gjen një zgjidhje ka një formular, të cilin ne e quajm marrëveshje e ndërmjetësimit. E nënshkruajnë atë dhe u përmbahen zgjidhjeve të caktuara, të cilat veti kanë propozuar. Ndërmjetësuesi është aty për ta vetëm për të udhëhequr procesin. Në shkollën Sando Masef thonë se deri më tani nuk kanë pasur situata për të zbatuar sanksionet e rrepta ndaj nxënësve. Ata konsiderojnë se do të mësojnë shumë nga eksperjenca e Slovenisë për të ballafaquar me problemet eventuale. Qetësimi i situatës për ne shkollat është diçka tepër e mirë për shkak se ne çdo ditë po ballafaqohemi me probleme të tilla. Shpeshherë ndodhin konflikte vetëm për një shikim të thjeshtë, të mësojmë të lexojmë nga fytyrat e nxënësve tanë, por dhe mësimdhënësit mes vete, të dimë t'i lexojmë ndjenjat e të gjithë individëve këtu në institucion. Dhuna mes nxënësve ditëve të fundit përsëri është aktuale pas rrahjes mes nxënësve në Negotin, por dhe pas incidentit mes një pastruesi dhe një nxënësi në manastir. Pas këtyre ngjarjeve, avokati i popullit të dënoi mungesën e reagimit adekuat dhe në kohë për ta parandaluar dhunën mes nxënësve. Ai njëkohësisht i rikujtoi autoritetet kompetente të shkollave se shkolla është institucion arsimor edukues, i cili ka për detyrë fëmijëve të sigurojë kujdesë dhe mbrojtje, si dhe të ndërmarrë masa preventive për parandalimin e dhunës mes fëmijëve.